ishte pak i vështirë, pak, po po. Më të themi që ishte një nivelit mesatar, por sigurisht unë isha përgatitur dhe shpresojmë që edhe vlerësimi do të jetë i drejtë, përderisa edhe unë në fakt kisha mësuar dhe isha përgatitur. Dole mirë, i bërë të gjitha? Jo të gjitha, por shpresojmë që ti ke pasur të sakta ato pak, do me thënë ato pikët që bëra. Mesatar. I bërë të gjitha? Ato që dija bëra. Ishte i vështirë provimit? Jo, si ishte. I bërë të gjitha? Po. Jo, ishte gjithçka që pristin. Si ishte provimi? Ishte i vështirë? Po, pak. Kishte pyetje që nuk kishin pjesë e programit apo? Jo. I bërë të gjitha? Po, ai sa dija i bërë. Ishte i vështirë provimi? Ishte okay, ishte mirë. Normale. Shumë e vështirë. E bëshme. Ishte pyetje që nuk kishin pjesë e programit? Jo. Çdo gjë brenda programit. Po. Çfarë note mendon se do të marrësh? Ke ndonjë mendim? Po, kisme tani 10 besoj. Jo, ishte okay. Ishte okay. Jo, i kemi marrë gjitha i kemi marrë.